Banka Qendrore e Kosovës këtë martë sërish ka shpallur konkurs për guvernator të ri, i cili do të jetë i hapur deri me 21 qershor 2023, pas dështimit të përzgjedhjes së guvernatorit nga Kuvendi i Kosovës. Procesi kthehet në pikën zero dhe BQK-ja për herë të dytë ka shpallur konkursin për këtë pozitë. Sipas njoftimit të BQK-s, emërimi do të jetë për një mandat 5 vjeçar, duke filluar nga data e emërimit. Të hënën në fshatin Rogov të Gjakovës një